Zërat kundër kandidimit për një mandat të dytë presidencial të Joe Biden sa vinde shtohen, sidomos pas përballjes së tij në debatin e parë me Donald Trump, që sipas analistëve ai e humbi. Fushata e Biden për garën presidenciale po përballet me sfida të shumta, ku së fundmi dhe ish-kryetaria e Dhomës së Përfaqësuesve, ligjvënësja demokrate Nancy Pelosi, tha se i takonte presidentit të vendosë nëse duhet të qëndrojë në garë. Dua që ai të bëjë atë që vendos vetë, tha Pelosi në një intervistë në kanalin NBC. Ai nuk tha se zoti Biden duhet të qëndrojë në garë, ndërsa presidenti Biden ka thënë në mënyrë të përsëritur se ai ka marrë vendimin e tij, ne të gjithë po inkurajojmë atë që ta marrë atë vendim, sepse afati po mbaron, nënvizoi Pelosi. Ndërkohë aktori me famë botërore dhe donatori i rëndësishëm i fushatës së Biden, George Clooney, në një shkrim të publikuar në New York Times, tha se presidenti nuk duhet të garojë dhe i bëri thirrje të tërhiqet sa është në kohë. Clooney tha se ai e donte zotin Biden, por me të kandidat, demokratët do të humbasin shtëpinë e bardhë dhe kontrollin në Kongres. Ky nuk është vetëm mendimi im, kështu mendon çdo senator, kongresmen dhe guvernator, me të cilët kam folur privatisht, shkruante zoti Clooney. Senator dhe kongresmen demokrat thanë se drueshin lidhur me aftësinë e demokratit Biden për të mundur republikanin Donald Trump. Stuhia e deklaratave të ashpra, pavarësisht këmbgulljes së fortë të Biden se nuk do të tërhiqet nga gara, nxjerr në pa dallimet e thella për këtë çështje mes figurave kryesore të demokratëve. Ligjvënësi Pat Ryan i New Yorkut është demokrati i tretë në Kongresin Amerikan që i kërkoi publikisht presidentit Biden që të tërhiqet nga gara. Analistët e konsiderojnë një moment vendimtar për presidentin dhe partinë e tij, pasi demokratët po shqyrtojnë atë që dikur ishte e paimagjinueshme, largimin nga gara të një presidenti në detyrë, vetëm pak javë përpara kuvendit të Partisë Demokrate, ku pritet emërimi i Biden si kandidati zyrtar i tyre në zgjedhjet e nëntorit. Ndërkohë ligjvënësja demokrate Ilhan Omar e Minnesotës tha për agjencinë e lajmeve Associated Press se demokratët po humbasin terren, sa më shumë luftojnë lidhur me kandidaturën e zotit Biden.